Sonte në orët e mbrëmjes, respektivisht në orën 19:30 me kohë lokale në qytetin e ëndrave dhe dritave në Town Hall të New Yorkut, në Times Square të Manhattanit, mbahet gala koncerti i divës shqiptare Inva Mula. Në koncert do të marrë pjesë pianisti virtuoz Genc Tukiçi dhe dirigjenti i njohur Bujar Lapaj. Tëftuar janë edhe soprano Dëshira Ahmeti Kliu, baritone Krishnik Zhabjaku dhe tenori Ria Dymeri. Sonte bashkohen orkestrimet e pianistit Genc Tukiçi dhe zërisë së famshmës Inva Mula me krijimet më të bukura patriotike shqiptare. Koncerti do të drejtohet nga dirigjenti i shuar Bujar Lapaj bashkë me Orkestrën Simfonike të New Yorkut. Koncerti është ndërtuar mbi krijimet e albumit të sopranos Inva Mula me titull Për tyat dhe, ku përmbledhen perlat e muzikës shqiptare dhe jarret shkodrane. Radio Televizioni 21 është sponsor medial i këtij eventi madhështor shqiptar në qytetin e ëndrave, në Manhattan të New Yorkut.